Manal, Manal. How tall, man? La fac, Manal! Qoj, për forcime, dej! Drita te mikrovolës ose të shporetit, ej! Drita te shporetit! Shporetit, nali, më sarra, ej! Wow, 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 wow! I don't care. Jo përmetin, se kom përmetin, po për kërkan hetë. Se që është mërzit të nkrejt, mërzit në adhone. Adho unë kom njerëz jashtë, që mërzit në për ta. Me shudrua, të vina me vëtima. Ajo është normal, ajo. Që ta është dikush me të falë, dishka edhe gëzosh. Ne më këtoj kur t'jem rana, që është... Ajo është normal, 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 ajo